Si çdo vit grekët marshojnë në rrugët e Athinës me flamurin e përgjakur në duar, në përkujtim të revoltës studentore të vitit 1973. Në 17 nëntor të vitit 1973, qindra student grek zhvilluan protesta në Politeknikumin e Athinës kundër diktaturës ushtarake, që sundoi nga viti 1967 deri në 1974. Dhjetra të rinj u vran kur qeveria dërgoi ushtrinë dhe tanket për të shtypur protestën. Ngjarja është kthyer në një simbol të lirisë dhe marshimi përfundon zakonisht pranë ambasadës amerikane, e cila sipas opinionit të përgjithshëm në vend mbështeti diktaturën. Ky është marshimi i parë që prej rrëzimit të një ligji kontrovers që ndalon të hyrjen e forcave të rendit në ambientet universitare. Politeknikumi është më aktual se kur. Orgjia e shtypjes së qeverisë gjatë javëve të fundit, sulmi ndaj të drejtave themelore të studentëve, janë probleme të rëndësishme sot e kësaj dite. Mbi 20.000 vet marshuan nga Politeknikumi deri në ambasadën amerikane, mes masave të ashpra të sigurisë. Përleshje të dhunshme shpërthyen gjatë mbrëmjes dhe të paktën 28 vet u vunë në pranga. Sipas mediave lokale, të arrestuarit gjendeshin në çatinë një godine me maska antigaz, bomba molotov dhe gur.